Hallo, mein Bruder, mich hat der Brab Benny outlast. Was njavesh? Shkoj pak për gjatë kësaj radhe. Nuk isha kohë se ishe me familjen jashtë. Dolën pakës do vizita. Një lej pushim të shkurtër. Vazhdojmë. Se mbaj me në të la. Okej. Këtu a vendë është, ha? Nuk e mbaj me në. Hajde se ta ma vedet. Shu? Pra. Kushira atë dhere sa ke. I binte dhe njërë. A dhe që si t'i bim të larë, ne? Kamerën e kemi? Da. Të spajgja. Ku janë ato psikopatët? Bateri. Ja, kemi qef, të e marim. Ska gjë dhe thot që të zbrezim të poshtë. Vajt. Futja. Tu tjet. Le tjet. Nga dhe dhe. Uj. Oh, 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 A dhe kur t'i gjimë dhe shna? Shë t'i shush. Jo. Bërë dhe ha! Që është kërë mundë në mes? Shë fas një vetë. Apo i për pajove? This is a fucking shit place. Shoo. Ah. Just a ha. Më duke që kësa rale. Më duke që kësa rale e gjedi. Shoo. Shoo. Oh no, dhe kësa kësh. Së dikë është të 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 qovish. Gjë shvinë sa më shpër dhe, ja, beta, këtu, hyp, hyp. Oh, no, bërë sa knap është. Oh, dhe bateria dhe në rrgjët, prapa i kemi, ja, të bës pas kemi. Hyp më shpët. Opa, më gjëllë. A, është të derrat e derrit. Kemi këtu. Andara s'na duen mo. Kemi një pauze dhe vogël bërë një pak. Për pas dhe leshem qëllë qak. Zbojt, ka që dhe mësë di. Qa kemi këtu. Qe ke? Në nga. Oke, e bom ju. Qa shumë këtu. Elevator, okej, okay, kështë nga lifti për tërma, ha? Do not overload, bla bla bla, okej, okay, në rego. It's coming.
Oh, wie hören? Na, da hätte ich gerade recht, dass sie gut war. Oh, die Gesicht! Oh Mann, dann geht es hier. So. Deal. Deal. Didn't enjoy proper, I came in. Oh, suck, kitsch, sorry. Te. E ciao cave. Combo. Oh. Io. Oh shit. Ich geht's in der Arme. Ich mo vaja. Jetzt kto. Gut ja. Wee, mi brama PUBG Mobile Player kësë, për Kosovë mende, e? Eh? Hi, mi brama, përshëndes. I can still say her. Jess, I just... Opa, mund tash për të e thotë. Her name is Lynn. Mirë me të Jesus. Basë, qarë, bëhe të ashtë, një zotë e ti. Gëtë. Tash. Hey, mos mure. Gazal. Da lumure. 800 feet, 800 feet, 800 meter, this guy, we're meter, not first, feet, it's Brit. Can you measure this? This is a nice camera. Okay. Problem. That's a basic problem. Profoundly lifted. We could put fire here. Hey, Chubo. Po për nga e mëre, nuk të ndjoashtë. Nërmala të bënë shamat, po vaja. Hajme shpe, hajme shpe. E që do t'i ikime dhe këtë që mos në hajnë atë dherë, atë dherë. Hajme shpe. Këtu, zbrit këshu. Edhe pasaj nuk mos mos me ndo gjatë vetëm dhe... Ja! Oh! Aha, okej, okay. Kjo puna ishte lifti që... Ah... Pa, dalë... Gjizakat... Se që shdo herë duhet... Rapa, e, rapa e kishe, po... Jo be lifti, lifti në rap... Pe, pe larë forsh, mund më kokë tank... Edhe... Qa di bësh? Edhe u mendojt se dhe një pe atyre lëgjetërve... Do kemi një gjaj, jop. Këti, së më shkojmë. Opa, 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 këtu që nga rezik. Do është ka pak me shpet kështë të lëvizë. Ka të gjumë dhizë. Qarë, foli. Ma, të, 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 mos bë. Tash i majtës apo djatës? Ajë majtës një. Këte shkuja ju. Sigur këte lëvizje e njëri. Qatë më shkon trupit. Kave. Që shkjo? Aha, kapitulli këtyre... i Biblës. Hup, i... Kapë më... Kopsat i nga atër nga dhe njërë. Ajajaj. E, ndoshta ishte i e këti. Kushe mërvesh? Ajë, më shpetë. Lëviz këte. Këte ishim.
Opa. Jo, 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 Bruder. Oh shit! Man! Oh, Lin. Heimerit. Jetzt mal spät. Dill. Wie haben wir so viel Job? Man muss auch die Dillwäsche. Ah, na gut, ich sehe. Noch du bist also, ich mal. Halt. Zbyt kto? You're not evil, Blake. Just confused. Ti nuk je I keq dhe Blake, ti je vet paga si... Ust! Shubo! Da. Ha! Sigur na trembi, ama nuk e patëm shans. Shri, ngecë. Oh, alo. Alo, sir. Që kemi këtu, letër? Jo, bateri. Yes, please. Ja, qa ka këtu? Ki ishe dollu gjetër, pa? Ah, oke, okay, këtu rang të gural në duhet. Që kemi këtu? Fuck! Aj, që zë një, që a kam bërë këtë? Co pa e kam bërë? Në e rrë këtu. Aj, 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 aj. Nuk e vazhdo e këta. Ty li psikopata këtu të... Oke, të pas ka një birë. Këtu është atë dojtë atë të kalën këte. A, oke, du pa tjetër aty që shduke se paska. Me në tjetër. Hajde, hecër, fymërë. Ja, këtu dritë ka, apo lambë që dhe mene. Mirë po bateri s'ka. E një e gjitha një bateri. Ka shi? A da ku që këtë shumë? Këtu t'i shumë. A, oke, oke. Kam bush një baterien edhe pakës. O s'brisim një aktës s'na bërëmi. Oke, aty mund të fshifemi. Përsa du të fshifemi pe atyre që i pam atje. Më lartë, ta më bukshe një më me këtë kamerën sa më se kemi bëze. Kam dhe s'ka gjë këtu. Ta qilim dire, në? Dalim apo më... Ma s'dalim një, qëm qa ka këte një. Ok, këtu për të fshefu qëm ka vendje, pa. Apo mish, këshu që ta dim. Nëse do t'i ikim, do t'këte t'i ikim. Që bo? Ande iku një, ha? Uo, në mëmbre, këtu të kemi të shi akcion. Hajde që një këtë dhe. No! E zë të qarë të bërë të një këtu. A më rikë të një. Qovëm nga e dalim. Në për këta bira dhe në për këta shpella. Jo, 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 këtër prapë këtër prapë, këtër prapë, këtër prapë, këtër prapë, këtër prapë, këtër. Hajde, hëtja. Të fshifesh. Tu të fshifesh. Këte bandazha s'na duhet. Këte s'u kalojnë. Okej, uff. Po që kemi dikund atë kokë që pulkën. Qili dhe këtë dhe? A, qili është anë. Në gofte, gofte. Na, trejnë videre, hasi po në. Oke, uff. Dalim për këtu atër edhe një. Kishë një bateri këtu gjikundja, se disë mba me ndeshëm, duke që murëm njëve këtë.
Apo s'morëm, jo, s'morëm. Kam bushën baterinë këta. Kështu direkt. Qile. Qile dërën. Kështë, ja. Halo. A, ikën dhe shëndë, oke. Okay. Iko të e dhe rande. Ne vërhim këtu. E bom shkur gjase. A i yri këtu. Po ne dhe po të ikim këte, në dali prapa. Ska për të mbëdër dhe rande. Na, doli ndë është. Gjito varja. Êshtë kush është. Hey. No, go away, bitch. Po. Ja fika me RTX 3090, po. Nice. Sum thosh azhiç. Ah, mos. Una çeca që është mund të vend. Shpejt. No, brenda ti. Dhe në fund këte këtu oh! A, dhe këtu s'kemi ku t'ike. Dhe zatuim këtu. Do shash pëtu. Me se t'ja fusë se s'kam azë, s'kam vetë me kamerën tank. Iku. Opa, sa t'i prishu. Në është gjikon ndi mjë, doli. A, vrapit, a, të bërë, të vrapoj. Të hik. Po së qarë të bërë, s'ke qarë të bërë që të bërë. E dil një. A, derit, na, rrë dhe baterin. Ku është pisim, e? Në është gjikon ndi janë, dhe dhe në gjëjë, bërë. Në dalë që... Oh, no, jo. Në pa? Dhe në gjithë dhe shi. Come on, man. Iko. Dhe më bytëm e dhe shi. Sa gjatë mërë në bëjë vëjtë këtë? Ka shi. Doli dhe shumë duhet, sa si kosh. Kërëci ti diqysh, për. A që li dërën. Eee, a ku qënë ka këj tjetëri. Këtu më duke duhet vetëm me nëzituar. Hajde, futja. Direkt. Zito që një varja. Këto këtu. Njëka. Na, Rocky. Fagin! Si nikesh! Ja, na roke. Ka ti ikesh. Gajt s'kojsh, s'ke nga s'kojsh. Na roke. O, luje keqe është. Edhe me mzin zitonën. Kër këthesh, gjësa të marri oft. Me të vrapur. Ja, si s'na gjenë këtu, më vinë që di. Gjera ty në ndjekën, do shta skript. Skript i lojes. Sa është aty, sa është aty? Sa është... E, dy dollën!
Duket se këtë zvin. Apo? E tashi duhet të më duket nxito. E jo, ja, jo. Ja. Okay, shit. Thashë të vrapoj. E di deshe, po problemi është ata të dela u tjetri për ande. A dhe njërën e kemi këtu. A ju të është i për ande, a dhe mbyll derën pisë. Këllë e qelur së që parë. Këtë për tasën, baba. Pa, ja. Mos në shif, jo, s'na pa. S'na pa, nuk në pa. Nuk e di. E yrje e mdejnë dirë. Ajde më futja. Rap. Futja. Këtu ishim duke. Keshe dera. Keshe. Apo? Se di se ku jemi të shë. S'na pa. Futja i këtë se na pa. Oh, jo. O, kaos di nga shkoj, ah. Ma shu, oh, jo, do t'ikim t'i gjene. Të ke kemi kolaj, bare me edhim që gjerë në fundi. Këto as nuk ka nevoj t'im, duhet. S'na as nuk nga ndjekën gjerë këti. E, jo, bre. E, këtu ishte ere. Oh, non, jo. I në ndoj që gjerë këtu, qaj jo. Fuck. Ne di qarë të bëjma, dhe ta presim atë njërin, të dytin. Kur janë të dy afer, atër t'ja qepim këshu edhe me njërë djathas edhe qip. Nuk që ka njësoj skripti, jo. E, Juri. Juri, mërë. Këthe e kokën. Zito! Qile derën. Zito! Gjatas ika gabime mora rrugëm duket. Fuck. E njërë t'i vendje. E di edhe unë kam problem. Për të fletër është problem baselve. Të luen mendja t'i vendje. Ja, po qa gabimi bëjmë dhe është e marrë rrugën kërë e qelë derën. E, ku qonkë? Mos! E, s'na shifë nërë. S'na shifë këtu. Ja, ja, piss your way, pik. Shpati këtër, e mbeti këtu. Skript, bak. S'kemi qa të bëjmë dhe është. Dil. Rria ty ti. Ora, okej, okay, okej. Oh, ika, okej. Ej, po këte sunetësin dhe veja. Thas se mund t'a kalojmë këshu. Gjeca gjemi. Oh, no, t'a kësa në shpërës. Ose. Nga da, nga da. Kisho në gjithë ato. Gjithë viset, a be ha. Se si ka shkur mendja një riu t'a boj loje në këtë mënyrë, e di, përëj. Se në ta mama të abaj. A, me shotgun lere, si në Resident Evil, atje dunkja, qepën ashtu edhe. Ama s'ka, kjo është ashtu bërë ekstra, që ti je jurnalist, dhe e ke për detyrë ta kontrollojsh vendin, ta shpegojsh populli që ashtë bërë këtë që ka ndodhë. Investigacione të bësh. Zdi si ti hik, zdi qa... Tja, mukës edhe njërë shumë e të vrapu, që i para shu si kur e kaluën pak. Duket se këtu ishim. E gjetëm. Sa ralla e gjetëm dhe vajtë. Rinjë u vajtë. Ik mërë. Ska një gjizim këtu. Oh! Jo! Ka dhe pej. Oh, gjithë në shkeli. Bëllet derën. Mere baterien. O, kotë që yurëm këtë, shënë ka?
Ha, mund ta mbyllim këtu. Që mos na ndjekin, okay. Po, si një labirint dhe shumë të keqe kam bërë se. Ja, këtë është një skek këtu ku të dalësh. Duhet ikën, ja mbyll derën aty. Ah, aty ku erdhi treni tash do të kthehemi. Po. Po, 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 po. Do të kthehemi aty ku është treni. Shit, ha, kjo është zhi. A dhe zhi tash ka një prapa aty apo s'ka? Tash e lëmë ngadalë derën një. Menga dalë. O, menga dalë. Këtu s'ka gjë. I këtu gjata si shte me njëmë duke. Në no, mbyll fare dhe shi. Ah, po e. E, po, aha, po, kshu. Pas ka një bebe këtu. Po, do të atjekim. E, blokojmë rrugën këtë dhe pe këtë, pas e djata syjmë në për këta dru këtu, ja, kështë. E, pas e këtu për fundi dalë. E, gje, e, nuk dele. E, dhe qak të bëjtë është, e? Kam dhe mota që është, kam frikë. Okay, në gjitha. Jo me night vision, se s'ka nevoj të argjojnë, por... E, pëtë nuk ju në aty dhe zhiki, që shke punë? Okay. Shputum deri këtu baremi, hej. E, bum. Një qikës. Si ka mundësi këtu mos... Këtu normal do të kaloj kjo. Por qënë? Këtë mërë? Okej, dhe është janën tjetër e kapën. E shtynën djata, se janë dromanën, pa. Shinave. Rjetë, o mërë, dhe pak më shumë e. Mirë, aty rri. Duke që shpëtu mërë. Një për një. Nëse ke borë diçka atër, unë duhet që të më tregojsh. Qa me nëti kam borë, në? Që është e punë? Oh, tjetëri nga dole këte. Kjo është aju... Dhe dritë pas ka ndohë kjo. Fuck. Nga ti ikim e da që. Ikë. Na, më dhulli. Dësë këtu ndosh aty, no? Dhe, me që... Nga pas ka një letë këtë. Tamina mal, kapitulli tjetër, okej, në regull, i këvarja. Këmë nga dhët. Sa keqë. Po ka qëfë më shumë nga dhe njësë, së me duroj. Por dajmë dëshin nga e shkolla gjenë. Oke, pa tjetër ta mbush ishti kamerën ta shenë, ajde. Pa leja kemi e një bateri. Ajde. Këtu s'ka gjë, këtu s'ka shte alë gjë, këte. Oke, vazhdojmë. Ja, rësijë. Rujni si të vogla që është shifni. Rujni që është shifni si të vogla. Putja më direkt, baja. Si është u qëtë në shkonë trupi. Pune madhe. Dalo një. Okej, në gjizërdo. Edhe qa ka këtu? Dy. Two people. Ooooo, me barka që me këtë njëri ishe. Dy,
edhe një fëmi në bark. Të, po të skelet vdekra fëmi. Shit. Mërë e pa tjetër ti dhe zjarë. O, na dollë në ta psiko gjerë. Zët ishte problem, po të kishim bateria mjaft për night vision që e kemi këtu. Shkëm dash, shit, o se andi. O, qubo, jo, jo. What have you done to Lynn? Çka ke bën Lynn me Lynn rrot? Ku është ajo? Ne jemi kreatura që kemi na na hajt apetitin. Ndua edhe apetitin ton. Ta kapa të burn this world. Oho, oho. Where's Lynn? Para jote dhe të djegi këtë botë dhe. Kush Lynn? Na na di ju. Në, në, di ju. Ok. I welcome her, infant lord. Naked, hiding nothing. Që bubë edhe shë? Oh god, miss mask. You crazy motherfucker! I show me. Dhe goma fityrën dhe iqe maskën dhe. Show me. Dhe goma fityrën të vërtetë dhe. Ma të regoa, sa të të. Ma të regoa fityrën të vërtetë. Kush dhe shë kjo? A ver, çu bota já. Oh. Ei, ok. Né, tô te golpe. Olha já. Olha. Ok. Tu dás cá te iki. Na, chepi. Ku, ku, mo se ardomi. Ku, kiche. Ok, futja. We make this right. Ek reato. I kë se di të shi se nga e shkoja dhëmë si të kutja, kutja, djatas, mëjntas. Opa, nooo. E, po të shi. Ok. O, sa keq. Në bë këta ngushtica është katastrofë. Së di nga qëtë... You must... Your child... Your father... The Christ we deserve... Watch... Që bo dhe shë? O, s'kemi bateria mo... Oh no, për dhe shë janë... Qa të bëjmë e për baterim? Thot mund të fshifesh në ujë, thotëm? Mund të shtrijesh në ujë, të fshifesh në ujë, thotëm, kërë është për. Labyrinti tjetër në drejë, shenë, nga e në gopë të shëti i kim në. Tu? Se di? Oh, na doli, jo! Fuck. Jesus. Nga të ik. Ah, nga po. Fucking. Ose ande do të shkojmë do shta. Po. A e do të... O, këtu s'un kalem se struja në azim. Ande do të pa tjetër shkojmë neve. Sigur do të tagenjim të vikte. Dhe ne pasaj në për uj. Ama nuk shumë fazë gjëtë se. Ja ku është. Aaaa, ba, pisja. I pande i majtas. Oh my god. Uj. Shof ku e kemi dhe. Prapa e kishim duke.
Oh. I'm swimming. No. You guys fine? Fuck it. Oh, loje vështirë. Pa bateri, shit. Këtu s'ke ku shkosh. Duhet ja derën asaj. Po këtu, kot. Po që im në edhe, që do të bëjmë? Fuck man! Kjo është katastrofë, tash i pa bateri. A shë si ecë? Në përmur. Na doli. Jo. Mos. Këthe prapë. Oh my god. Na doli. Shifu. Na pa. Aha, na pa. Të kishë një thikë tank ta është po një direk pe poshët e pe në ujë. Si shë duket. Se rogim këtë dritën. Ali nga shkot, shkot. Që pa këte shkot, dhe shkot, jo, këshu. Andes kishtë e shkot. A, pa bateri është. Si së më shkot e ma shkot. A, dy shkot shifasht, kur dhe vikte. A dhe... Presim dhe shkot, zdi. Turn off the electricity. Ja, po, turn off the electricity. Ku është struja që dashë, nga dhe gjema strujen. A e i ku anë dhe dashë. A dhe këtu në kotë, kotës po, bateris. A e në gopin të shuesh, si të shuesh. A e i ku andej dashi. Nuk shuf, aaaz gjë hiq mo. Ajde futja kështu për në madhe. Ako është, na shuf i dashi. Ja. Shef, ja këtu shkon struja. E po të ecim këtu ne. Ja, shef, na zën struja dhe ajm. Ajde, hyrë më shpirt. Ta presim që sa të dalë, këtë derbe, derbe. Iko ande? Në është ka dhe një struj? Aja, ku qonë ka! O, e gjetëm, o PUBG, e gjetëm PUBG! Në është gaj e shaja. Aja, të është, ta presim këtu. Dil, dil, dil. Këti është gjikundi, dhe. Ta prejse më mirë kur dali gjene këti. Këti me finjë të kështë, dhe. Të ashtu të kapim paga s'koca.
Fitojmë pak e zullë, shumë. Ka bu në dhash. Nga mbeti të gjerë. Dalim prapë në e këshu. Aja, ku shumë. Iku. Iku. Edhe ne e dhikim të shi. Yes. Mos... Oh... Po të shi? E angrëm. Da shka dy vendet i shuemi, apo si? Me njërës di... A, shef? Ka edhe njërës ish duke, ta përvoj e një këshu në dëruj? E, kaluar! Ja, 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 du t'i ndjekim ata, telat. Lartë ka ca telat që ashtu. Ali pa... Gup, ca më zë ti, hajde! Kje njerë bat... Kje... Dalë, telat... Një palë shkojnë këto, një palë... Dalë në aty... Kje janë telat të dyta? Ta gjenë nga është vendi dytë me telat. Dhe bëtë dyja këtu jenë. A, dhe një është këtu. Maj, që kërë shëndë? Sikur shofë vendë, pa. Osë! Snapa, jo. Dhe këtheu anë në rria të kuj. Dhe më dërët. Andi i kuzhinë. Iku po kot në... Shkemi zdi nga shkojmë tjetë vend. Në fund të e majnë tas... Ate ku ishim më përpara me nëndja, be. Pe ku erdi ajo. Problemi që deri sa shkojmë atjene, në gjë bateria fare. Fucking... Bon drit me, ja. Në gjeti. E me... Piece of shit. Ajë digim të një, ajë ta përvojmë pas. Si është nga gjejtë edhe. Uj! Tëtë nga rëfi. Mirë nga bori. Ehe, ec. Dila të. I kam dhe. Pise e kreqë. Hey, yes, yes, e gjithëm, o pap gjina, falim të e gjithëm. Mire bom që dole me njërën dhe, që? Mas na dalit, na dolit, na. Snapa, snapa. Puna shërbon ikën, apo? Dhe të këtë shkojnë dhe shumë, këtu ishte, apa? Oh, yes! Yes, këtë.
Okay, një sekund, tu ta ndaloj këtë incizimin. Faleminderit që pa direktua të Japan, një orë kemi incizuar në jo bashkë ose siç do të ishte incizuar nga gjysmë sati, por pa më parësisht. Thumbs up, abonim boni më saroni nëse doni të vazhdoni të shihni këtë lojë psikopatike. A do un po bëm gada nga dal psiko. Kështu që ja, faleminderit direktu, bas pak e vazhdojmë.